metrat e fundit, vendoset në defanziv, shkohet me kundërsulëm. Vetëm në rast se loja i lejon një kundërsulëm, nuk e kalkulojmë. Po çajo është kalkulim me mor pik, se nuk lëshohet për shembull. Këtu është problemi sepse trajnerat vendor janë me rëndësi. Se Ismet Munishi ja din damort, e din shirrej zemra këtij futbolli të Kosovës. Edhe ban kalkulime, edhe është në gjendje mi mor pik një lideri. Është në gjendje mi mor një lopi. Pik, për shembull, në post të asoj, në post të asoj të cilësis individuale që kom renda për renda grupit. Në më thonë ti tuja dit hallin vetit, e ban një strategji loje, edhe merë një rezultat pozitiv. Kjo për mendimin tem është kalkulim. Kalkulim shumë i suksesshëm. Tash nëse ai nuk e knaq publikun për sy, nuk jep lojë të bukur, ajo çka realisht vlen janë pikë në fond. Edhe unë këtu pikërisht mendoj se nga tash kanë fillu kalkulimet. Do t'ja gjia, mendon që ka kalkulime, qasim për Super League, pasaj dolim të Trepqa dhe Liga e parë. Në Super League, atë so kjo poti, e di që sot këni post ndeshë edhe s'ke mund një për cilë po, të ndeshë. Po, jo, si këm post të ndeshë tjera, kalkulime, po tani këto e merë që shdush, po normal se qdo kep i kohatu të veta dhe strategjinë e shkon si mas mundësis, pas taj ase kundështore të pishë kalkulimet të një. Bas kundështorit, bas nevojës, shfore e ekipa ka nevoj. Reziku ka për vjen. Po. Trajner, edhe një pyetje për Suarekën me që ishte edhe loja sot, a mendon që i duhet ko ekipës me u përshtat me ndryshimin e trajnerit? Po realisht, në futbolin e Kosovës nuk është që i duhet shumë ku, sepse treneri është këtu, një ekipën e ka përsil, ka pas rast domanda edhe me po. Si kur t'i shorë në i trener që se një ligën, normalisht që i duhet ku. Ekipa me trenerin. Po normalisht, aja është një ku, po besoj që e kanë pas një ku, një dy auti që ka qenë kjo pauza sa e di, ka pas rast domanda me po në Ukida, dy audet me grupin edhe me futbolist, po dhe pse besoj që i njef gjith, po pavarësisht, çdo trener ka mënyrën e punës vetë, strategjinë e vetë, dhe manë edhe normalisht edhe kides, ndoshta ju ka nevojit një periull, por ju në ashta periull apo ku e gjatë, edhe pse sot posh që ndoshta ish mundu diçka me ndryshu edhe pse nuk ka funksionu në ashtë në atë njërën matë mirë të mundsh me soare i kanë dëmonë gjatë njërës e lujës që e ka bo, sepse realisht nëse flasëm për soare i kanë ka individ që na e dim që janë futbolist që paguen mas shumë të janë 2-3 futbolist që në ligën e Kosovës dëmonë janë futbolist. Sa po vlejet, sa po vrejet diferenca atyre? Po mirë, na une bash... Ata shpetim na diferencën poka, po këtu është problemi, dhe ma, nuk është problemi vetëm të pagis, apo faktikisht klube duhet me ndojnë për futbolist që ju nevojitën, ju përshtatën edhe ju kryin punë. E që është diferencën për shajtë që në piki kosë? Që ndoshta me ndojnë vetëm në emra, edhe të pagunë... Pa e ka forin dhe të Krasniqit? Të pika, e ka forin dhe të Krasniqit? Është një ndër faktorët që Sarri ka gjendën këtë pozitë. Cëllën pozitë, qëfar pozitë është? Po 16 pik i ka Sarri ka. Është në pozitë jashtë zakonisht mirë, për mendimin tem. Është skuadër që o inkuadru si vjetë në Super League, edhe po është do në morë pik. Nuk ko lidhja, ata jënë inkuadru, po ambicit i kanë posë për i fillimi, dhe mon janë për Evropë dhe për titull. Sa e dione? Ambicit trener gjitha 10 ekipët që janë Super League, kanë për Evropë. E kanë ndru një trener mas 8 gjiro. Një trener e kanë ndru mas 8 gjiro. Kanë morë futbolist, veç fore ju... Ata kanë menu që ju...